Spak kanë nxjerrë sot vjetra urdhra aresti të reja në vazhdim e një operacioni të gjerë të ndërmarrë ndaj krimit. Kush po arrestohet aktualisht? Dhe duket Genta sigur hetimet e përkryes posaçme Spak tani më ja kanë lënë vendin një seriali hetimor. Ky operacion i sotëm në cilin janë aprovuar masat e sigurisë nga gjykata antikorrupsion bën fjalë për 30 masa sigurimi personal në vazhdim e një hetimi të hapur dhe të kulmuar në vitin 2022, i cili u etiketua në atë kohë si plumbiar dhe sot gjatë ditës po vazhdon dhe po kryhen kërkime gjithashtu për të ekzekutuar masat e sigurimit për plumbin e art numër 2, për cilin janë vendosur 30 masa sigurimi personal. Midis tyre për ish gjyqtaren Elbasanit Pajtim Mefetau, e cila është shkarkuar më herët nga procesi i vettingut dhe ndaj të cilës është vendosur masa e arrestit shtëpiak. Ka dyshime dhe sikurse është ekspozuar në bisedat në Skype po edhe nga rrëfimi i Nureddin Tumanit, një penduar i drejtësisë që ka hapur kasaportën e problemeve dhe shkeljes ligjit në Shqipëri, ka dyshime se ish gjyqtarja ka kryer favore në drejtim të një mase sigurimi personal. Nga ana tjetër, siç mëson Top Channel, bëhet fjalë gjithashtu për zbardhjen e 6 vrasjeve, por gjithashtu edhe dalin në skenë të disa emrave të tjerë të botës së krimit për cilët është vendosur mas sigurimi personal, dhe bëhet fjalë për 6 vrasje të ndodhura në 3 qytete dhe konkretisht siç dihet në qytetin Elbasanit, por edhe në Rogozhin dhe në qytetin e Baratit. Deri tani ne kemi arritur të mësojmë vetëm zbardhjen e 4 vrasjeve të tjera, të cilat janë lakuar dhe janë pjesë edhe një fashikulli tjetër hetimor, dhe bëhet fjalë për ekspozimin e bashkëpunëtorëve të tjerë në vrasjen e Klevis Kaplanit, një ngjarje shumë e njohur pak vite më parë që ka tronditur vendin, e po ashtu edhe për një masakër të njohur ndryshe si masakra e Bradasheshit, ku u vran 3 shtetas midis tyre edhe vllai i Eriona Ibeaj, ndryshe i cili njihet si Endrit Alibeaj, i cili u vran në këtë masakër teksa ishte duke udhëtuar së bashku me një shtetas turk dhe një shtetas tjetër. Ka gjithashtu edhe 2 vrasje të tjera në qytetin e Baratit dhe në Rogozhin, për cilat ne do të raportojmë më vonë, teksa përveç ish gjyqtares Elbasanit ka një mas sigurimi personal edhe ndaj ish zëvendës drejtori të burgut të Bradasheshit, që konsiderohet dhe përmendet nga njerëz të botës së krimit për lehtësira gjatë kohës që e kryen detyrën si një nga lojtarët e sistemit penitenciar, dhe që do duhet të garantohen të pikrisht masat kufizuese dhe ndëshkuese po dhe rehabilituese nda njerëzve të botës së krimit. Dhe gjithashtu, si gjithmonë edhe si ka ndodhur më herët, edhe ndaj dy oficerëve të policisë, të cilët kanë favorizuar antar të grupeve kriminale të tjerët, janë njerëz dhe personazhe të botës së krimit të shpallur në kërkim, edhe ndaj të cilëve ka masa sigurimi personal, sidomos në qytetin Elbasanit, edhe që vazhdojnë të jenë në kërkim, por që ka dyshime se janë larguar në drejtim dhe kanë shkuar atje ku që njihet si ndryshe si parajsa e tyre, jetojnë në Dubai, dhe një ndërto është edhe Ajdar Copja, i njohur me disa nickname dhe me disa pseudonime, dhe që konsiderohet si një personazh i cili kishte hyrë në gar për të eliminuar kundërshtarët e tij dhe roli i tij, përveç komunikimeve në Sky, konfirmohet edhe nga i penduari i drejtësisë Nureddin Tumani. E qartë. Tani la të falenderoj për gjitha informacionet e tua live gjatë ditës, sigurisht do të ndjekim edhe kronikat e tua në edicionet tona të lajmeve.